Në shtëpinë e tij gjithmonë ka frymuar folklori. Mustaf Ramaj nga Deçani u rrit në tingujt e lahutës e qiftelisë. Fillimet e mia kanë qenë shumë moshtre. Tu i para pësa dhe vjetët e këti trollit, për shambull këtu komuna dhe qanë posedon me një numër shumë të matra, pësa dhe të cilë kanë gjithë një një emin dhe historiatin i vetë veçantë. Këtu për shambull është vend lindja e Sadik Metë që ka qenë mësus, i Dërvishas, i Landorbës e shumë tjerë. Unë e si rria tërë, fillova më marë me muzikë, tu i po, se në fshatin tonë kanë qenë edhe 2-3 këngëtarë, që dhe më thonë fizikisht të kumë pjetu këngën, i kumë pa mas pari, ka qenë një Mon Mehmetaj, Osman Mehmetaj edhe Kadrimoni. Fillimisht, tu i falendru edhe që kem pas një mjeshtër këtu, Vegjel Punut, në fshatin tonë, Ali Rez Dervishaj, që kumë pa për herë të parë që fillin e ku marë në dorë dhe kom prietu t'ju punu. Prej atina, kom fillu dikon moshën 15 vjeqare e kom marë që t'elin e parë. E kem pas edhe një kongëtar këtu, të Zaki Babës, ka qenë Ismail Silni Monaj, a i ka ditë mira për Vegles shumë mirë që t'elis, edhe hapat e parë e kom marë dhe pejtina. Po tashna, nëse nuk u dërzojmë stafetën dikon, na jemi të vdekun, kjo vdes për herë me neve. Po nëse lojmë durët, se në ta shimi plak, kur kush nuk jetën në gjithë jetën. Po dhe ti vdesë si njërë nëse dijen tonë se transmiton pak të tjetëri. Edhe kom qefë dhe besaj kemi mi amri një qëlimi shumë të malë, me këto lahuta, me emër të zotit, s'kemi milëshu hejë që për i duërë, edhe kom më përnu më këta thmi, sa të mundë. Dhe të këta fmi si kumë organizu, se këta janë gjysa se dhe tjerë për fatkesh që këtë grip ndikoj shumë, edhe i e bëj prove në parë se shkallët e ne muzikante din dhut me ditë mas parja ka vesh komunal një otë, në telë të ku pëk mëllë. Edhe kër e bëj eksperimentin e parë se mund këta dhut më nëzër të ashtë talenta dhe që të e lisët vegle atia, tonë pikën fëjnë vesh lehuntët. Shumë interesantë. Ne kemë fillu. Kjo iniciative jam e nuk i ka si tash asë 3 javë, një mujë se ka. Po që është poshijet interesimi, shumë i malë është thirin prejnë për thmi, po kushtet që to jenë tonat. Do t'i grojmë sa të mundëm. Dashurinë e madhe dhe pasionin e ti për lahutën, po ja të rëshëgon edhe njipave të ti. Këta thmi tash si pëshini këtu, 2-3 njipat thmi, ta e në shate tjetër, po unë dhe t'ju epi sa të mundë a mundësi dhe është interesimi shumë i madhë besaj që kemi me milion në duar duhuna. I mësaj që shmohët mas pari leunta. Mas anaj i përvoj me vesh sa kanë vesh të artikulum me mojtë e njotën me gjithë, se përshamu një rev që s'ka muzikë t'i bjen këtu. Pa i shkojnë në zona ma nëllë shumë këta, kanë ra me të parën aty, dhe më thonë që kanë dhonë kërreja që muj me punu me ta. Ta shkem fillu me një dy tekstet shkurta sa mundën ta me perceptu për i trunjë vetë se këta thmi janë, ti nuk mundosh me i ngarku me i poezi. Edhe në ka shku puna shumë mirë. Me gjithat, ëndra e ti ishte të mësante ti binte violinas. Ëndra kun pas instrument violinen. Kun fillu edhe me violin mira. Por lahuta, po këthem të lahuta, ndikun moshën 8 vjeqare, i kompon nga zmendet tona këtu dy burra që kanë kënduë Gjemal Haradini, baba Ismail Haradinit edhe Jasa Lezisira i për herë të parë që dhe më thonë kompon të këndu me lahut plesë tonë edhe ka qenë interesant si i konë figura shumë e pike kështu me i pa. Atër si thmi, fillova unë që ashtu t'ju dashurun vegle për shdo ditë kontaktet me grupe, unë jofta me një shoktimin, me një shumë i rije dhej, me një cënë vishën, këto nga Gramacieli që edhe sot asaj dite e mi bashkë, kemi punu shumë me gjitha grupe, të më smehi me emna, edhe të lahuta, si ke fjalla, petin e plesve më ka metë.
Duke par kështu mungesën për punimin e lahutës, ai nisi vetë të merret me punimin e tyre. Mune prej dashurisë madhe si e kam, kom fillu dhe vetë mi punu. Për shamën me prashtim të asaj lahutës e këtu 3, 4, kjo për shamën, është punë që e kom punu, unë vetë e punoj. I punoj. Ati e kom punëtërin, i punoj dhe vetë. Nuk jam punëtorë komercial me bo përshitje kështu, po ne i shok, ne i qështu dhe jam i interesu me shpërnda sa të mundësh. Edhe është një gëzim i madhë, një veqërije madhë se gërbetësartë shumë jenë t'i lipë, shumë. Shumë jenë ka lipin dhe avutët. Rapsodi Deçanas është mjaft aktiv edhe në festivale e ngjarje të ndryshme. E, me lahut, jenë paracit, dhe më thonë, se kom rri kulmin, fill Kosovën e lirë, mas lufte, kom bo një kaset me lahut, kushtu dëshmorëve tri krejt ngjarje të sotit. Pesa i dite tesat, nuk ka festival që s'kom marë pjesë, nuk ka televizion që s'kom kodrë dishka aty, kom qmi me të pa numër ta që kom marë, ka jem kunë. Tash, një mritën ma madhe ja si bo, t'ju falindru pak njerëzve dhe të shkollumën të ngritën, para 4 vite, më dha mundësia me ekzekutu me një bend në Prishtinë. E atë mundësi më dha Frim Sadiku, e vend 5 thirët, jera por që po kombinon lahuta me instrumentet hujat. Aty ka pas prezent ambasador të huje më stim me një, so pak hezitova, thash, shka do të bojmë. Me një rësalla në komë, ka najtë 10 minuta, është gjërimi. Pas asaj, vitin e kalume dhe një sukses i radhë, dhe shumë i madhë t'i falimdru kompozitorit tonë, kësh një kaliçkaj, që kem të dhe i trevë së vendasë, se kem, edhe lujta dhe në Filharmonitë Kosovës, vitin e kalume kom lujtë, një pjesë, e ditët e nëndë starezë, kanë qenë. Ndërsa, dëshira e ti mbetët që brezat e ri, t'i ruaj dhe trashëgojnë traditat shqiptare.